Boronicat, fruti i vogël por i fuqishëm, janë gjithnjë më shumë në qendër të kërkimit sepse përfitimet e saj shëndetësore janë vërtet të mëdha. Studimi i fundit nga Universiteti Anglisë Lindore zbulon se konsumimi i përditshëm i boronicës së kuqe mund të ofrojë përfitime të konsiderueshme për kujtesën dhe shëndetin kognitiv. Rezultatet tregojnë se boronicat mund të luajnë një rol të rëndësishëm në parandalimin e demencës dhe uljen e nivelit të kolesterolit të keq. Gjatë humultimit, shkencëtarët ndoqën një grup prej 60 pjesëmarrësish të shëndetshëm për një periudhë prej 12 javësh. Gjysma e subjekteve morën pluhur boronicë, ndërsa gjysma tjetër morën një kokër. Në fund të studimit, ata që konsumuan boronicë çdo ditë treguan përmirësim të ndjeshëm në kujtesën për ngjarjet e përditshme, qarkullim më të mirë në tru dhe nivele më të ulta të kolesterolit, i njohur si kolesteroli keq. Studiuesi Dr. David Vauzour, i cili udhëheqi këtë projekt, theksoi se rezultatet janë shumë premtuese dhe hapin derën për kërkime të mëtejshme se si boronicat dhe manaferat e tjera mund të kontribojnë në ruajtjen e funksioneve njohëse. Një dietë e duhur dhe ekuilibër i siguron trurit lëndët ushqyese që i nevojiten për të funksionuar në mënyrë më efikase, duke mundësuar kështu memorje më të mirë, përqendrim më të mirë dhe më pak lodhje mendore. Megjithatë, nuk ka të bëjë vetëm me zgjedhjen e ushqimeve të duhura ajo që ka rëndësi, por edhe të planifikoni mirë vaktet dhe ushqimet tuaja gjatë gjithë ditës. Kanella shumë herët në mëngjes. Studimet kanë sugjeruar se si aroma dhe shija e kanellës përmirësojnë kujtesën. Konkretisht, 2 nga përbërësit e tij, proantocianidina dhe cinamaldehidi, përmirësojnë qarkullimin e gjakut në tru dhe në këtë mënyrë kontribojnë në përpunimin dhe memorizimin më të mirë të informacionit. Mënyra më e thjeshtë për të shijuar kanellën në mëngjes është të shtoni një sasi të vogël në kafe ose çaj. Të bëni një pije të nxehtë duke shtuar lëngun e gjysmë limoni dhe pak kanellë në gjysmë filxhani me ujë të nxehtë. Vezët për mëngjes. Një omlet është mëngjes ideal, pasi përveç proteinave mbushëse dhe energjike, vezët ofrojnë edhe koli të vlefshme, një përbërës që kontribon në prodhimin e neurotransmetuesve që përmirësojnë kujtesën dhe performancën mendore. Edhe një vezë është e mjaftueshme për të marrë një dosë të mirë kolin. Një e verdhë veze siguron deri në 125 mg kolin, rreth 1/3 e marrjes së rekomanduar ditore. Kosi në mesditë. Kosi siguron një aminoacid të quajtur tirozin, i cili stimulon trurin. Në të njëjtën kohë, është thelbësor për prodhimin e neurotransmetuesve, dopamin dhe noradrenalin, të cilët kontribojnë në shëndetjen dhe funksionin e qetë të trurit. Ju mund të shijoni kosin ose si një pjatë anësore në pjatën tuaj kryesore, ose ta kombinoni me disa ara, paraliri dhe fruta për të krijuar një vakt të lehtë. Arat si një snek i lehtë pasdite, të pasura me antioksidant dhe acide yndyrore të dobishme omega 3. Arat janë super ushqimi i fundit për trurin, gjithashtu vitamin E në arrën e shishme vepron në mënyrë parandaluese kundër dobësimit të trurit që vërehet në sëmundje të tilla si Alzheimer. 3 deri në 4 ara të plota janë të mjaftueshme që truri të marrë lëndët ushqyese që i nevojiten.